Jemi përsëri me parashikimin e motit, sot e kemi 20 ditën me temperatura më të lartë, me një mot të kthjellët, do shoqërohemi gjatë ditës dhe me vranësira kalimtare. Minimalja me 2 gradë Celsius për sot, po e mban Prishtina, 3 gradë Gjiliani, Gjakova, Mitrovica, 4 gradë Rizaj, përderisa maksimalet e ditës do të fillojnë nga qyteti i Mitrovicës me 11 gradë, 12 gradë Prishtina, 13 gradë Celsius, Rizaj, 14 gradë Gjiliani, Pejën e Prizrenin me 15 grad, do t'i kemi 2 qytetet me temperaturën më të lartë për ditën e sotme.